shikues të Vision Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër sipas të dhënave nga shërbimi meteorologji kushtarak. Shqipëria ditën e sotme është nikuar nga kushte atmosferike të qëndrueshme si rezultat i masave ajrore të thata dhe të ngrohta me origjinë jugore. Moti ka qenë me këtillime si dhe me alternime brendësirash të cilat kanë qenë transparente. Në orët e vona të mbrëmjes kemi patur shtim brendësirash gradualisht deri të dendura, duke nisur nga ulësira perëndimore. Ndërsa era do të flimë drejtim nga juglindja dhe jugperëndimi relativisht intensive, me shpejtësi 8 metrë për sekundë dhe përgjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore, era do të fitojë shpejtësi deri në 18 metrë për sekundë, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 10 deri 27 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 7 deri 30 gradë dhe në bregdet nga 12 deri 29 gradë Celsius. Përse i përket ditës së martë, pritet një përkeqësim i lehtë i kushteve atmosferike si pasojë e debotimit dhe kalimit të masave ajrore të lagështa me origjinë veri perëndimore. Moti në orët e para të 24 orëshit parashikohet me vranësira dhe rreshje shiu me intensitet të ulët dhe lokalisht mesatar në formën e shtrëngatave kryesisht në zonën e veriut dhe të qendrës. Më pas, duke filluar prej orëve të mesditës, moti do të jetë kryesisht i kthjellët me vranësira kalimtare. Era do të flimë drejtim nga veri perëndimi dhe jugperëndimi me shpejtësi mesatare are 1 deri në 8 metrë për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i ulët i forcës 1 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 11 deri 15 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 10 deri 20 gradë dhe në bregdet nga 15 deri 20 gradë Celsius. Përse i përket rajonit të Ballkanit për ditën e nesërme, pritet të jetë ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme si pasojë e debërtimit të masave ajrore të lagështa me origjinë veri perëndimore. Moti parashikohet i vranët me vranësira të dendura si dhe kthjellime në pjesën jugore dhe lindore. Përse i përket kontinentit evropian për ditën e martë, Europa do të nikohet pjesa më e madhe ti nga kushte atmosferike të paqëndrueshme si pasojë e aktivitetit të frontit të ftohtë në zonave me presion atmosferik të ulët. Moti parashikohet i vranët me rreshjet her pas hershme shiu me intensitet mesatar. Këtu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë me ju takofshim.